Nënkryetari i Partisë Demokratike, i cili tashmë po vepron në cilësinë e kryetarit të komanduar të kësaj force politike, Enkelejd Alibeaj, ka zhvilluar një mbledhje të gjatë me një pjesë të kryesisë dhe grupit parlamentar. Në komunikimin e tij me mediat, Alibeaj tha se kjo javë do të jetë intensive në takime sa i takon procesit për përgatitjen për zgjedhjet vendore të 14 majit. Edhe një herë ai është shprehur i hapur për të mirëpritur edhe kandidatët e primareve. Unë dhe kushdo tjetër nga anëtarët e kryesisë sigurisht ka një detyrim që të respektojë vendimet e kryesisë. Ajo çfarë është diskutuar dhe është thënë edhe nga sekretari i përgjithshëm, po edhe nga disa anëtarë të tjerë të kryesisë, ka qenë në vijim të asaj çfarë ka qenë qëndrimi ynë për një kohë fare të gjatë, që nëse ka kandidat të cilët janë identifikuar si tillë nga procesi i primareve të zhvilluara nga po e quaj grupi i rithemelimit dhe që duan, vendosin të jenë në këtë logo, sigurisht janë të mirëpritur. Po në këtë kuadër, Alibeaj i tha se Partia Demokratike e përfaqësuar prej tij ka bërë të pamundurën që të dalin me një kandidat dhe të bashkohen të gjithë përballë Edi Ramës. Partia Demokratike s'ka se si të ketë dy kandidat. Ka vetëm një kandidat. Ne kemi bërë maksimumin. Maksimumin. Për te çdo durimi, në fakt, që është justifikueshëm për të bërë të mundur atë që është, unë kam thënë gjithmonë, pasjen e një kandidati të demokratëve, madje jo vetëm të demokratëve, po më gjerë se sa demokratët, të gjithë ata qytetarë shqiptarë, të cilët janë të pakënaqur nga regjimi, nga pushteti Edi Ramës, të cilën tani, në 14 maj, ka një mundësi të mirë që me votë gjithë së bashku, rreth emrusit të përbashkët që është rrëzimi i regjimit të Edi Ramës në zgjedhjet lokale, për qenë të qartë, ta shfrytëzojnë në këtë mënyrë. Pra dhe kemi mbajtur gjithmonë në dorën shtrirë, ndaj demokratëve, ndaj kandidatëve. Alibeajt në mbledhje janë bashkuar 16 deputet, Eralda Tase Bane, Oriola Pampuri, Dhurata Qupi, Zheni Gjergji, Ferdinand Gjaferaj, Bledion Albati, Gazmend Bardhi, Kreshnik Qolaku, Merita Bakiu, Selaudin Jakuplari, Dashnër Sula, Lefter Gështenja, Arbia Galiu, Flamur Hoxha dhe Andja Ulliri.